48 orë nga tentativa për t'u aratisur nga burgu i vëllezërve Tafili, administrata e burgut të sigurisë së lartë në Peqin ka veçuar në dy ambiente të ndryshme protagonistët e kësaj ngjarje si dhe ka pezulluar lejet shpërblyese për të burgosurit. Në një lidhje telefonike me një raport, Genci Tafili mohon akuzat e prokurorisë së Elbasanit, teksa shprehet se ai me të vëllan dhe të burgosur të tjerë nuk kanë patur një plan aratisje. Të premten ka qenë ditës që kam dalë, po kam dalë një 8 orë, kam pas nusën pa qef. Më vëtën dhe kam dal, nuk kam shku se kam shku me skort policie, nuk kam shku të spitali për me të mëru shpin, se gjithë jetën me policin shpi. Më vëtën dhe kam taku 10 minuta këtu në Peqin, ku është një në lokal Peqin, këtu. E kam taku 10 minuta dhe e kam shuqiru prep me makine, kam shku në spital. Ka qenë asi gjo, kam marrë vetë me kampënia se dosha për me iksha, jo tani. Po iksha dhe 3 herë tjera, 4 herë tjera si kam dalë me lenë. Gens, lutem mos gaboj, familja juaj ndodhet Suedi apo ka mbritur në Shqipëri? Për momentet caktuara, për rrugët caktuara. Po, vetëm kam vizitu, vetëm nusja eme si ka arë këtenën. Am vërtet gjithë familjen jashtë e kam. Nuk keni kontakte këtë periudhë me vllajën? Ta momente jo, ose ne Fran Marashi është në burgun e Bregdashesit. Gzim Guri është në burgun e Fushkryes, kanë 5-6 muaj, 3 muaj, nuk e di se sa kanë, si janë transferuar nga ky burg. Pritet që të martën gjykata e Elbasanit të vlerësojë masat e sigurisë për personat në hetim përfshirë dhe 6 gardianët e burgosur për shpërdorim detyre. Vëllezërit Tafili mundën që një vit më parë të kryeni në arratisjen spektakolare nga burgu i Drenovës në Korçë, ku aso kohë u deshëm mbi një avë operacion i Reneas për të prangosur 7 arratisurit, me styrë Admir Tafili e Fran Marashi. Vëllezërit Tafili veç veprave penale për të cilat akuzohen tani do të përballen edhe me akuzën e tentativës së arratisjes, si dhe mbajtjes së sendeve të ndaluara në ambientet e burgut, si telefonat celular dhe mjetet prerëse si lima e sharra.